Dhe zyrtaresht në rrugën e Bojanovcit është hapër pika e re e shell ku ka pasur edhe një koktej rasti për brendin e derivateve. Shell me 80 pika në të gjithë botën tani më është hapër edhe në Kosovë me bashkëpunim me Alp Petrol. Këto pika janë reemruar si Shell Petrol me derivate të Shell F-Power. Në këtë koktej ishin të pranishëm edhe zyrtarë të Alp Petrol e Shell Company, kurse një fjalim rasti mbajti edhe Latif Kryeziu duke i uruar mirëseardhje dhe fillim të mbar me këtë partneritet. Mirë se keni ardhur të gjithë. Ju përshëndes në emën e kompanisë Alp Petrol tani Shell këtu në Kosovë. Është një rast që sot ne po shënojmë zyrtarisht fillimin e punës kësaj pike këtu në Ana Marov, e cila përcjellin edhe 4 pika tjera të cilat do të brendohen dhe do të jenë me produktin Shell në vijim. Ardhja e Shellit në Kosovë është një arritje e madhe për Kosovën, për konsumator të Kosovës, për qytetar të Kosovës. Për arsye se do të kenë produktin më cilësor, produktin më të avancuar sot e cili gjendet në botë. Dhe më duke filluar prej vipaverit deri te vipaveri rejs, i cilin përdorin edhe formulat sot në botë. Një fjalim tjetër mbajti edhe drejtori i Shellit për Evropën Juglindore, Wim Reigman. Thank you first all for coming. Faleminderit që keni ardhur. Shell is present in 80 countries of the world with the retail fuels. Shell është prezente në 80 vende të botës me shitje me bakit. And now we are very proud to be in Kosovo as well. Mburemi shumë që jemi në Kosovë gjithashtu. With Ferrari we have a long-term relationship. Me Ferrari kemi partneritet afaqjat. And we believe that the start of the Shell brand in Kosovo with Mr. Latif, shpresojmë që partneriteti juaj me në Kosovë me zotin Latifin will be the start of a long-term relationship for the Shell brand in Kosovo. Do të jetë fillimi i partneritetit i brendit Shell në Kosovë. So I do hope you all make use of our fuels. Shpresojmë që të gjithë do të mësoni me derivatet tona. And as you can see, we will have many sites in the country. Ne siç e shërinë do të kemi shumë pika të shitjes në përgjithë vendin. And we can say as well that we are very pleased with the first results. Dhe mund të them që jemi shumë të kënaqur me rezultatet e para. So my last words are welcome to Shell. Dhe fjalët e mia të para janë mirë se vjen në Shell. Në këtë tubem ka qenë i pranishëm edhe i pari i komunës Lutfi Aziri për të promovuar qytetin përballë investitorëve të huaj, siç ishte edhe Shelli. Jam gratë për shënderuar që një brand si Shelli tash është në kuadër të inaugurimit dhe transformimit të Alp Petrolit si kompaninë e brand botënor. Faleminderit shumë, kjo tregon për rrugën e gjatë mundeshme që biznesmenët e Kosovës e kanë pasë dhe vazhdojnë të raketë, por për këthejnë suksesën rezultat si që shembulli me Alp Petrolin.